Përshëndetje miq, mirë se erdhën në kanalin tim në YouTube. Sot do të mësojmë si të përgatisim ciabatta, buka italiane që është shumë e famshme kudo në botë dhe kjo bukë erdhi si rrjedhoi e një kundërpërgjigje e italianëve ndaj francezëve. Francezët kishin shpikur bagetin, edhe bageti kishte marrë shumë famë dhe italianët erdhën me një kundërpërgjigje me këtë lloj buke që quhet ciabatta dhe përdoret në sanduiçe, mund të përdoret për ngjyrje kur je duke ngrënë një gjell ose një supë. Një nga mënyrat e mia të preferuara për ta konsumuar këtë bukë është zakonisht kur është e ngrohtë, unë asnjëherë nuk e lej të ftohet. E pres në mes, i hedh pak vaj olliri, pak mortadella, pak djath, pak domate, edhe në një ngjethe jeshile ose sallat jeshile, është perfekte. Kështu që le të fillojmë edhe ta përgatitim këtë recetë, por para se të fillojmë përgatitim recetën, nëse jeni këtu për të parë, konsideroni të bëni një like edhe një subscribe kanalit tim. Faleminderit shumë për mbështetjen tuaj dhe le të fillojmë edhe të përgatitim recetën. Okej, gjëja e parë që ne duhet të bëjmë është të ndezim peshorin digjitale dhe ta bëjmë numrin 0 që të matim saktësisht 300 gram ujë. Uji duhet të jetë pa klor, sepse klori e vretën majan dhe nuk e le të zhvillohet. Dhe pasaj ne do t'i shtojmë 1/4 e teaspoon, që është prafërsisht 1 majë luk çaj me maja, ose gjysmë gram. Dhe kur të shtojmë atë, do t'a trazojmë mirë dhe pasaj do t'i shtojmë 300 gram miell. Mbasi të kemi shtuar miellin, atëherë do t'a trazojmë me një pirun ose një lugë, derisa, domethënë, gjithë sasia e miellit të jetë bashkuar me pjesën e ujit dhe të jetë një masë e lagur si kjo këtu. Pasaj ne do ta mbulojmë me një plasmas ose me një nap të lagur dhe do ta lëmë për të paktën 12 orë në temperaturën e ambientit të dhomës. Dhe shikoje pas 12 orësh si duket, domethënë është fermentuar shumë mirë. Dhe tani jemi gati për të shkuar tek hapi tjetër që është peshimi i 700 gramëve miell përmbi atë masën e brumit të fermentuar nga dje. Dhe kjo domethënë në total bën 1000 gram ose 1 kg miell. Dhe mbasi të kemi shtuar miellin do të masim 20 gram krip, që është 2% domethënë e masës totale të miellit dhe do të masim në një enë tjetër 400 gram ujë të paklorinuar dhe 30 gram vaj ulliri. Dhe kjo ndihmon shumë vaj ullirit e ndihmon brumin të bëhet akoma më shumë elastik kur e punon. Le të vazhdojmë matjen e 4.5 gramëve të tjera maja dhe në total na bëhen 5 gram maja për këtë recetë. Mbas ta kemi trazuar mirë, atëherë ne jemi gati për t'i shtuar masës të miellit që sapo matëm bashkë me masën e fermentuar nga dje. Dhe do të mbajmë gati 50 ml veçmas sepse do na duhet t'ia hedhim avash kur mielli domethënë të jetë duke u punuar në makineri. Tani për tani le ta trazojmë mirë këtë sa të mundemi sepse nëse ne nuk e bëjmë këtë gjë, atëherë mielli do të shpëndahet gjithandaj kur të fillojmë ta punojmë në makineri. Atëherë le të fillojmë edhe ta punojmë miellin, por mbasi të kenë kaluar prafërsisht 5 minuta dhe të jetë formuar si brum, atëherë ne do të fillojmë domethënë t'ia shtojmë atë pjesën tjetër të mbetur të ujit. Dhe kjo gjë duhet të marrë afërsisht 3 minuta nga koha kur ne fillojmë t'ia shtojmë ujin deri kur të kenë mbaruar pjesë e ujit. Dhe siç e shikoni këtu në video, duhet të shtuhet shumë avash nga pak, si thua, nga një sasi e vogël derisa ajo ta thithi dhe pastaj duhet të shtosh pjesën tjetër edhe kështu me radhë derisa të mbarojë kjo gjë. Kjo domethënë punimi i brumit nuk duhet të kalojë më shumë se 12 minuta, 11 deri në 12 minuta, jo më shumë. Dhe mbasi të kemi përfunduar me punimin e brumit, atëherë do të lyejmë me pak vaj këtë enën plastike këtu dhe duar duhet i bëjmë me shumë ujë të ftohtë sepse na ngjiten pas brumit. Dhe kjo është mënyra e vetëm për të mos të ngjitur duart pas brumit. Dhe pastaj do ta hedhim brumin tek ena me kujdes, do ta mbulojmë me kapakun e vet dhe do ta lëmë për 45 minuta të vi. Dhe mbas 45 minutash do t'i lagim duart prapë me ujë dhe do ta kthejmë në këtë mënyrë, se ta palosim në këtë mënyrë. Do ta bëjmë 3 deri në 4 herë ose 5 herë, varet domethënë sa i butë është brumi, edhe kur filloj të ndihet domethënë pak i tendosur, atëherë do ta lëmë. Dhe ta mbulojmë prapë, do ta lëmë për herën tjetër, herën e dytë për 45 minuta të tjera, dhe mbasi ajo domethënë të ketë kaluar, atëherë do fillojmë të njëjtën gjë herën e tretë. Dhe siç e shikoni këtu, kjo është hera e dytë dhe brumi ka ardhur dhe do ta kthejmë në të njëjtën mënyrë. Të vazhdojmë t'i lagim duart, që të mos na ngjiten, edhe shikoni domethënë sa i aerosur është brumi nga brenda dhe kjo domethënë nuk do shumë erë për t'u kthyer, vetëm 3 ose 4 erë, jo më shumë se kaq. Edhe me kaq lihet, edhe do vi domethënë hera e tretë. Herën e tretë do jetë komplet ndryshe, do jetë domethënë pothuajse gjysma e enës plastike do jetë mbushur me brumë, siç e shikoni tani. Është shumë i tendosur, shumë i fryrë
dhe është tamam gati për të kaluar në fazën tjetër, që do të jetë ndarja e brumit edhe si thua dhënia e formave të brumit për bukën. Dhe tani do të marrim pak miell në njërin dorë dhe do ta shpërndajmë në pjesën ku do të punojmë bukën ose brumin dhe aty do të hidhim pak miell nga sipër që të mos na ngjiten duart, sepse ky brum siç thash është shumë i lagur dhe të ngjiten duart shumë shpejt. Dhe me një spatulë do ta të kthejmë nga pak nga anash dhe do ta ndajmë në 4 forma ose në 4 pjesë të njëjta. Këtu jeni të lirë domethënë të bëni çfarë të doni, sepse kjo varet gjithmonë domethënë nga për çfarë do ta përdorni bukën ju, nëse ta përdorni për sanduiça, edhe doni ti bëni sanduiçet për shembull individuale, sepse kjo bukë është fantastike për sanduiç, mund të ndani në 10 copë edhe në 12 copë, domethënë varet nga nevoja tuaja. Dhe mbasi ti kemi ndarë në format e dëshiruara, sidomos për këto si thua lloj panini, domethënë formën e paninit që po japun, do ta ndajmë në 4 pjesë, edhe t'ja ndjerim pak gazin, edhe ta palosim në këtë mënyrë që shikoni këtu domethënë. Pra çreku i pjesës të fundit do të kthehet nga lart, edhe anët do të prihiqen, edhe do të palosen mbi njëra tjetrën në një farë mënyre, kurse pjesa komplet nga lart domethënë do t'i mbuloj të gjitha, edhe pastaj me dyja duart do ta tërheqim brumin zvarr në një farë mënyre që t'i japim tendosin e dur. Që shikoni këtu domethënë në video dhe derisa të fillojë të ndihet i tendosur, atëherë ne dimë që brumi është gati, do ta lëmë të mbuluar që të pushojë për afërsisht 20 deri në 30 minuta. Dhe pastaj do t'i japim atë si thua formën e fundit për ta pjekur. Dhe kështu do të vazhdojmë domethënë me të gjitha pjesët në të njëjtën mënyrë, do t'i mbarojmë domethënë së tendosuri, edhe do t'i mbulojmë me pak miell nga lart, edhe do t'i vëmë një nap nga sipër, domethënë që të mos thajnë gjatë kohës që janë duke u relaksuar dhe duke u rritur. Tani unë e di shumë mirë që shumë persona mund ta shohin këtë video edhe të demoralizohen në një farë mënyrë shpejt dhe thonë nuk ja vlen ta bësh këtë gjë sepse ka shumë hapa. Po, ka shumë hapa, por më besoni, kjo bukë është shumë e shijshme edhe e mban freskinë vet për shumë ditë, 3, 4, 5 ditë, domethënë pa u tharë, pa u bërë si thua koç, të thahet, si bukët e tjera që blen për shembull në dyqan. Dhe kjo bukë jo vetëm që është shumë e shijshme, por të mëson edhe një nga teknikat më klasike që përdoret gjithandej nëpër furrat e famshme kudo në botë, por edhe në Shqipëri. Dhe në këtë mënyrë jo vetëm që bëjmë një bukë fantastike që gjithë familja ta pëlqejë, por në të njëjtën kohë ne mësojmë edhe zgjerojmë njohuritë tona si një bukpjekës apo si një person që i pëlqen gatimi apo një kuzhinier. Okay, le t'i kthemi punës dhe tani domethënë ka kaluar prafërsisht 25 minuta dhe brumi është relaksuar siç e shikoni këtu. Dhe tani do të hedhim pak miell dhe është momenti i fundit kur ne do t'i japim atë formën e dur brumit që ne duam. Dhe këtu thjesht siç e pat, do ta kthejmë në gjysmën brumin edhe me dyja duart do ta mundohemi domethënë ta shtyjmë para edhe mbrapa si rulon dhe t'i japim një qepje në mes që të jetë buka domethënë e ngjitur komplet dhe do t'i shtyjmë shumë miell, mos u kurseni me miellin tek pjesa aty, sepse ne nuk duam domethënë që brumi të na ngjitet, sepse do pushojë për një 30 ose 45 minutësh, varet domethënë sa ftohtë ose sa ngrohtë është dhoma. Dhe do të vazhdojmë të japim formën pjesëve të tjera të mbetura të brumit. Dhe siç e shikoni është shumë e thjeshtë. Thjesht e mbulon e palos në mes brumin dhe pastaj i vet dyja duart nga lart dhe e rrotullon dhe duhet jemi të sigurt që brumi domethënë është i njëjti dhe është qepur në mes të mos ketë pjesë domethënë të hapura dhe mbas të jemi të siguruar që është i mbyllur, atëherë do të hidhim pak miell nga lart gjithashtu dhe ta lëm të pushojë për gati 30 deri në 45 minuta derisa brumi të vijë. Dhe do ta ndezim furrën aty prafërsisht tek 225-250 gradë Celsius. Plus që do të futim brenda në furrë një enë të vogël me ujë sepse ajo do ndihmoj në bërjen e avullit që do ndihmoj rritjen e bukës. Dhe në një tepsi do t'i hedhim pak miell ose mund t'i hedhësh edhe pak semolina nga sipër dhe mbasi brumi ose buka të ketë ardhur, atëherë ne jemi gati domethënë ta hedhim aty me kujdes. Dhe siç e pat, bukët kanë marrë një formë shumë të bukur, edhe kanë një strukturë shumë të fortë. Dhe faktikisht në qoftë se ti e shtyp domethënë me gishtë ose me dorë bukën, mos ki fare domethënë frik sepse sa të hyjë në furrë buka do të rritet përsëri, nuk e humbet atë formë që duhet. Këto bukë janë gati tani për të futur në furrë dhe nuk do të marrin më shumë se 25 deri në 35 minuta
Por të mos harrojmë që buka nuk do të piqet gjatë gjithë kohës për 245 gradë Celsius në furrë, thjesht do të piqet vetëm për 15 minutat e para në atë temperaturë dhe mbas 15 minutash ne do ta ulim temperaturën e furrës në 200 gradë Celsius. Dhe do të piqet domethënë për pjesën tjetër të mbetur, që do të marrin zakonisht 15 deri 20 minuta. Kjo bukë në total mori 28 minuta dhe shikojeni domethënë si duket, është fantastike. Është shumë mirë ka atë pamjen e bukës të fshatit dhe normalisht që njerëzit në fillim han me sy, sepse syri është ai domethënë që e kap gjën nëse nuk pëlqen një gjë nga pamja, ti domethënë nuk do shkosh ta provosh, por normalisht që kjo bukë është fantastike dhe jo çdo kush mund t'i rezistonte kur ta shikonte të porsa pikur dhe të ngrohtë. Normalisht që italianët kanë ditur se ç'kan bërë dhe jo më kot kjo bukë ka marrë famë në të gjithë botën. Dhe e gjenë në çdo lloj restoranti, në çdo lloj vendi ku bëjnë sanduiqa, sepse njerëzit e pëlqejnë thjesht për strukturën, për shijen dhe për shumë detaje të tjera. Ok, të dashur miq, kaq ishte për sot edhe kjo video. Nëse ju mendoni që keni mësuar diçka nga kjo video ose ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni një like, lini komente dhe sugjerimet tuaja poshtë në comment section. Faleminderit, edhe do të shihemi herës tjetër.